Në kishën Apostull Pavlishën Asti në Durrës është kremtuar e diela e të gjithë shenjtorëve. Të dielën e sotme, kisha ortodokse kujton dhe kremton të gjithë shenjtorët në Barbotën në të gjitha korat. Kjo e diel është dita e triumfrit të krishterimit ndaj përndjekjes, persekutimit dhe martinizimit. Shenjtorët janë heronjë të besimit. Ata me heroizmin, guximin, paqen, gëzimin, mirësinë dhe dashurinë deri në sakrificë, treguan dhe shpallën besimin e tyre ndaj Perëndisë. U përfshin në këtë vit periudha më gjithë përfshirëse dhe më katalitike e kishës sot. Apostull Pavli në pjesën e apostullit që lexohet sot rrëfen torturat e tmerrshme që pësuan martirët e kishës për shkak të besimit të tyre te Krishti. Këta shenjtor pohuan Krishti me fjalë, me vepra dhe me jetën e tyre, duke u bërë martirë. Të gjithë shenjtorët që kremtojnë sot japin dëshmin njerëzve të gjitha korave se i takojnë Perëndisë. Në 2000 vjet kisha është vatitur me gjakun e martirëve. Kjo është arsyeja përse të krishterët ortodoks i nderojnë dhe i kujtojnë shenjtorët. Ata janë farë orientuese për të drejtuar njerëzit drejt Perëndisë. Të krishterët ortodoks nuk i adhurojnë shenjtorët. Adhurimi i përket vetëm Perëndisë. Shenjtorët nderohen për jetën e tyre dhe besimtarët ftohen të imitojnë ata për të bërë të ngjashëm me ta sipas hirit. Dita e sotme përcjell mesazhin e rëndësishëm se të gjithë njerëzit janë të ftuar të bëhen shenjtor me hirin e Krishtit.